Kryeministri serb Mirko Cvetković tha se qeveria serbe do të vazhdojë të ndjekë të njëjtin kurs ndaj integrimit në Bashkimin Evropian dhe çështjes së Kosovës, ndërsa theksoi se këto politika nuk kanë dështuar. Unë e shoh shtyrjen e dhënies së statusit të vendit kandidat dhe gjendjen e rëndë ekonomike dhe krizën në Bashkimin Evropian si një episod të një procesi të gjatë. Është logjike për Serbinë që të vazhdojë rrugën drejt destinacionit të saj të natyrshëm, Bashkimit Evropian, dhe të mos heqë dorë nga një pjesë e territorit të saj, njoftoi kreu i qeverisë. Për të nuk do t'jeti vështirë drejtimi i kabinetit gjatë fushatës elektorale, ndërsa pritet një fushatë drejtë dhe ndershme. Për kryeministrin serb, qeveria zgjidhi shumë probleme të trashëguara dhe arriti rezultate të mëdha në reforma gjatë këtij viti. Cvetković vlersoi arritjet për të shmangur skenarin më të keq që ndodhi në shumë vende të zhvilluara, por jo në Serbi, ndërsa njoftoi se rritja ekonomike në vitin 2012 do të jetë 1.5%. Si një ndër objektivat për vendin, ai përmendi thithjen e investitorëve të huaj dhe kthimin e Serbisë në një lider në rajon.